Hajri Dedeji është nxënëse e shkollës së mesme të përgjithshme Naim Frashëri. Pak ditë më parë, ajo ka prezantuar ekspozitën e saj të parë të titulluar Vështrimi I. Emocionuar, ajo shprehet se kjo është një ngjarje e shënuar që nuk mund të harrohet lehtë. Qen me emocione që para se ta hapja, sepse e kam organizuar që të gjithën vete dhe çdo gjë që mendoja, ua, si do shkoj, si do ndodhi, por kanë qenë emocionet më të bukura dhe ka qenë një nga ndodhjet më të bukura që më kanë ndodhur deri tani për moshën që jam dhe shpresoj që ta vazhdoj këtë pasion. Madje më kanë bërë dhe dhurata si libra ose një portret që më bërë një pitore nga Rusia dhe ja kam kaluar me të vërtetë shumë bukur. Janë rreth 50 punime të ekspozuara që I përkasin teknikave të ndryshme, por që I lidh një fill I padukshëm. Një sy I vëmendshëm mund të zbuloj se Ajria përzihet ngjyrat e errëta për të realizuar punime. Ekspozita kanë gjallur interesin edhe të turistëve të huaj, të cilët jo vetëm e kanë vizituar, por kanë bler edhe disa nga pikturat.